Jemi në Bajram Curr, festivalin Sofra Dardane. Nota e dytë. Thank you.
për vjetor që filloi mbrëm, me emocione të fuqishme, dhe të vazhdoi për 3 net me radh. Në natën e parë, grupet pjesëmarrëse dhe artistët nga të gjitha treva shqiptare shpalosën vlera dhe emocione që vetëm Sofra Dardane ofron. Mrekulli tjetër ishte spektakli madhështor organizuar në mrekullin me emrin Valbon. Dita e shënuar e turizmit me këngë, valle, melodit e 10 ansambleve që morën pjesë, si dhe këngëtar të shquar, i dhuruan Valbonës dhe turizmit, që ajo mbartë në gjirin e saj, vizullim e jehon, që do të jetoj gjatë në memorien e tropojanëve. Edhe sonte, do të jenë ansamble e grupe dhe artist të ftuar nga të gjitha treva shqiptare. Do të marrin pjesë këto ansamble. Ansambli kulturor artistik Baramzuri Prishtin, ansambli trad folk Tirana, ansambli kulturor Anamorava Viti, ansambli Haziz Ndreu Nderi Kombit Tiran, ansambli Zëri Kosovës Fush Kosovë,